Cântarea în iohuri cu săvare, Leonora Iacupi, dită në sadme, po festan, ditlindjen e saj. Cântarja sot ka mbushur plët 22 vjet jetë, e një urim të veçantë për ditlindje, Leonora e mori nga nëna e saj, Feride Iacupi. Për lajmet më të fundit të showbizit shqiptar, bëni subscribe kanalin të Pathënat. Urimet ditlindjen, gëzimi i parë i nanës, ditrita e syve të mi, pas bekimin e Zotit, ti çdo ditë më bën me diell e më mbush zemrën dashuri. Faleminderit Zot për këtë bekim të madh në jetën time. Të don mami, ka shkruar nëna e këngëtares krahas imazheve që ka publikuar. Këngëtarja gjatë ditës ka marrë urime të shëmta nga familjarë, miq dhe fansat e saj.